Ish Palati Kulturës në fshatin Zëmblak të bashkisë Maliqit të shkëthyer sot në një ngrehin të shkatëruar e në rrezik shembje. Kjo godinë, e cila ndodhet në qendër të fshatit, ndër vite është amortizuar dhe dëmtuar, aq sa një pjesë e katit të dytë është shembur duke rrezikuar katin e parë, ku ndodhet edhe qendra shëndetësore e këtij fshati. Duke qenë një godinë thuajse e braktisur, është kthyer edhe në vend grumbullim plehrash dhe burim infeksionesh, ndërkohë që lagështira dhe myku janë më të paktat që vijnë re në ambientet e qendrës shëndetësore të fshatit Zëmblak. Banorët se ndihen dy fish të rrezikuar, jo vetëm për shkak të fëmijëve, të cilët luajnë shumë afër apo edhe brenda kësaj godine, por edhe sepse një pjesë të mirë të tyre u duhet të shkojnë tek qendra shëndetësore për të marrë shërbim mjekësor. Është rrezikshme për vendin, nuk kanë vënë as dorë asgjë. Sa ti apo i bie? Gjithashtu edhe soleta po ashtu. Luajnë fëmijë këtu ja, pallati po bie këtë ja. Është keq domethënë, është rrezik për çdo njeri, edhe mos ju do një fëmijë mos bjerë, na të bi ato trënitët që janë edhe bine. Është shumë e zarar. Ta ti ashtë të tëra, karena, që një fëmijë atje, bjerë në qanë ato trënitë koket, edhe më të beta kështë. Po qëndra shëndetësore, duhet jetë këtu në këtë vend? Jo, duhet jetë faktikisht. Dhe jo, se është e përstash me platë punë. Po se është me një tjilë, ja. Si janë pero vina ti shkon këtu ambientin. Duhet bërë se fëmia hyn në dalë sidomos ata lozën ja ta shi mazi te kur vinë nga shkolla, te fëmia këtu grumbullojnë. Po le njerëz të mëdhen se marrë veç po fëmia, për fëmijët është më keq ajo. Në këtë godinë që është amortizuar dhe gati për të rënë, qendra shëndetësore në katin e parë të saj është në rregull? Nuk u ka shumë më shumë, duhet rregulluar se tash hyn në dalë njerëz, është plot me njerëz aty. Prej të paktën dy vitesh që kur është shembur kati i dytë i godinës, nuk është marrë asnjë mas për ndryshimin e situatës. Të interesuar pranë njësisë vendore për kujdesin shëndetësor në Korçë, drejtori Mikel Llogori thotë se është në dieni të situatës dhe premton largimin e qendrës shëndetësore të fshatit Zëmblak brenda javës, duke e vendosur në një ambient të përshtatshëm që do të merret me qira. Nga ana tjetër, kryebashkiaku i Maliqit Gëzim Topçiu thotë se bashkia do të marrë masa për izolimin e godinës së ish pallatit të kulturës në fshatin Zëmblak, në mënyrë që të mos rrezikohen jetët e fëmijëve që mund të hynë në të.